Të mundna sa mundna. Kështu që kush shajnë, ato shamjet t'i marrin të çojnë te familja e vet edhe janë në rregull. Dhe ne na s'kena punë me kanë, po janë në punë tonë. Arrim Kam për parë një se video meme. Kena hi as më ba trima, as të bukur, as të fort, as me lyp gifta, kena hi për sef, rrim kalojmë kohën i to. A kupton? As na i fam në audiencë nuk kena sef dëna me njerëz tonë. Kështu që ata kanë që kanë hi për mu ba trima këto, hashin kryet e vetë, se ta pe hajnë shpejt, si e kanë nis. Se jo se ta pe hajnë shpejt, po ata me ba pasi fije fytyrë që dalin e shajnë, i kanë dhej, i kanë pshurrë, i kanë rraj, i kanë djeg fytyrë, ata që s'e kanë ba dalin e shajnë prap, ata i fije, sa i fije fytyrë me ba me pas ata nuk futen më në internet, po s'kan fytyrë. Kështu që t'i japin t'i grajnë sa të mundën. Derisa do vinë rralla herën tjetër prap. Mirosh, e di forcën e këtyre. Të mbaroj Mirosh pastaj. Vazhdo, më fal Bela, vazhdo. Jo, s'ka gjë, po s'do ndërpresja. Edhe kam parë një video meme që flite për mu, për Sami, na e kishin etiketuar aty domethënë. Po mi që na kishin etiketuar, po kështu është kur fusi njerëz o vlla me fol në emrin tuaj, dikush tjetër, se s'keni mendere me hy vetë, edhe fusi këta budallënj të flasin. Edhe kishin futur njërin aty që me një shishe bire e ke kështu, flight mode atë. Po ky torollaku tani, duke treguar, domethënë të dashmi na sha ne, me nxjerr postimet, kthen kamerën pak sekonda, po unë e kam kap atë pjesë. Pak sekonda ka spostuar telefonin, biseda që dikush tjetër i çon foto të mia gjërat, edhe i thot thuaj atij që Belën kështu kështu e ka punu ky, domethënë dikush tjetër që i mëson këta dhe këta legenosen me një shishe birrë që marrin, kupton? A kuptoni ju budallej? Që në fund ditës ata që ju shkruajnë këtyre në privat me bë llapa llapa aty, janë ata që na arrin nga mbrapa ne nëpër private. Kaq është përgjigja ime. Kush e kapi, e kapi. Kush s'e kapi, shnet. Kapi njerëz tjetër. Po pra, fiks. Po për zotin, e keni video, ma e keni video. Për zotin ma. Po me një birrë më i gënjejnë, me një birrë. Me një birrë. Këta, këtyre ju merren në këmbë, të nejtë në këmbë, imagjino ça të bëjnë këta, me rumët. As vlerë ka një birrë kanë vlerë. Për zotin e mirë, Këtë ti, ai torollaku i kthente kamera atij me dash me tregu, po i doli biseda me birin e huj, që po e mësonte, ça të thoshte për ne. A, më shok. Me një birrë, domethënë, aq vleni, një birrë. Fiks, për zotin. Shumë shpejt, shumë shpejt uh, është gërgëri live, do jetë jashtëzakonisht shumë shpejt. Kështu që do ju azhornojmë. Rregullat praktikisht i dini sepse e kemi thënë shumë herë, por do t'i themi dhe normal që do bëjmë një video shumë serioze që do shpjegojnë të gjitha detajet në momentin që do jetë gati për të shkarkuar si aplikacion. Do hynë gjithë njerëzit, do, do funksionojë pjesa e ndihmës, ajo që e kemi diskutuar që do jenë një link, do jenë raste të caktuara, gjithë ju që do doni me ndihmu këta njerëz që kanë nevojë, do jenë raste të super vërtetuara, është një staf që do merret me atë pjesë, çdo gift që ju gjuhet është u shkon 100%, praktikisht mund ta vërtetoni duke u shkruar personave vetë direkt. Për lojtarët është 75%. Uh, giftet kushtojnë më pak se sa në TikTok uh, e çdo lloj aplikacioni. Kjo vlen edhe për ato që gjuajnë, domethënë, suporti është edhe për gifterët se koston e kanë më pak, kurse lojtarët kanë 75%. Për ta për ta shkarkuar pastaj për të hyrë në live duhet të kenë 500 veta followers, 500 followers. Nuk e di çfarë pyetje tjetër keni, po për çfarë lloj gjëje që do ju duhet, do ju informojmë. A, do e pagesat normale, do e keni shumë lehtë, domethënë se do i bëni me PayPal, që mund ta shikoni që në fillim kjo do vlej, që në kalimet e para. Alex, të fala nga shpia. O dën. Po le ta shajnë me që keni. Ne s'merremi, ne s'du me përmen emrat këtu. O followers, çka kena mi bë vëlla tash? Më thuj mu çka mi bë. Më thuj mu çka tash. Hmm? Qa të bëjmë, vlla? Dezirojnë edhe nëse ata? Ata shesin vetin, vlla, për i shishe birrët. Qa të thot, vlla? Se i njeri me pa e pas i fije ftyrë, që e ka në sha, e ka në raj, e ka në pshurra, që se ka në ba, ai nuk futet më në rrjetet sociale. Të paktën nuk bën asë gangster. Se edhe me të pshurra dhe gangster të dyja bashkë nuk shkojnë, a kupton? Pra e cop barbon, cop legen, që s'ke as shumë i ba. A kupton, s'ke që e thu. Sa e mësu, me arra se më përshtypje më vlla. A mësu e. Që që kemi i ba tjetër? Mi a sha familjen, familja i ka rahashe, që kemi i ba vlla? Më të vlla rrife, më të, Ore o vlla, disa shti punë, po me të ranë safi, djalë që djalë serioz, dikush i njet për zotën, s'ke kam i shku vlla, se dy dur për mi kry janë. Po me shku me prish terezin për i cop cen rrugash, e vlen, më thoni mu. Po se vlen pra. Po ta po i vjen momenti edhe ti, mos marr merak. Sa mësuaj. Kush Albi? Nëse në rrët mobil, se sa disa njerëz po thotë ma kemi këtu Mirush, për shembull kemi Albi, ata bën një prezantim të vogël tëndin. Unë Albin e njoh familjarisht, është një njeri që punon në Itali, është kryetar i një komune, ka arritur, domethënë një shqiptar, llogaritë që është në drejtimin fiks fare, ndoshta jam duke ta thënë dhe gabim Albi, mund ta komentosh vetë më saktë. Domethënë ka njerëz në këtë live keni njerëz që janë shumë të suksesshëm për aftësitë që kanë, jo për ignorancën. Edhe e piketova këtë si emër, jo Alb ta them e vërtet, është një njeri që në Lago di Como një nga vendet që është shumë shumë i mirë, shumë i preferuar, ka arritur të ngrihet lart një shqiptar mes gjithë italianëve. Këto janë parime dhe këto janë njerëz që rrin ke ky live. Në rregull, pastaj për shishet e birrës, shkoni atje ku doni me shku. O Alb, respektet, fala bëj nga shtëpia. Të është ata. Kështu që shoqëria jonë është tjetër standard, tjetër nivel. Mos i ngatroni me llumrat, lale. Mos na përmendni emra këto që. S'ja vlen. Omni, ata që shajnë me familje, vlla, ti çojnë ata shajmë të motra vetë të nana vetë, se zaku i bërë si këna, kupton? Se burri që ja burrë, burrat nuk shahen nëpër TikTok, apo kurvat shahen nëpër TikTok, se burrat nuk shahen në TikTok. Kështu që çka kena mi bo, vlla? Do ja japësh ti Albi, bravo. Këtë të shtunë do kem nderin t'ja jap shtetësisë italiane. Realisht unë kam shumë qef, edhe më bëhet jashtëzakonisht shumë qefi kur shoh njerëz që ecin në jetë, ngrihen lart e më lart. Asnjë gjë nuk është pa sakrificë në jetë. Po shikoni të ecni përpara të ngriheni, jo të bëheni legena dhe të merrni me llogaritë e tjetrit, se në fund ditës as ju hyn fare në punë. Dhe ndërkohë që ju merrni me llogaritë tona, me llogaritë tuaja shihni se kush ju merret pastaj se. Ne merremi vetë, s'kemi nevojë për ju. Thanks. Imagjino, këta bëjnë gam gam këtu, Sami hyn serbes serbes, gjithë qef aty, mbyll një super të kontrat, një super kontratë të suksesshme. Do e kupton do me thënë se ça diferencë? Ta kemi bërë. Edhe hyn edhe tallem, thotë, e pse mos më u tall me ca njerëz? Po me tall, pse mos më u tall? E ka kështu argëtim, kalim kohë. Kurse ca e kanë me kap në një xhep. Po fiks. E kuptoni sa më shumë flasin këta, ne vazhdojmë. Albert Rujt Zoti, respekti le. Shpresojmë që këtë mos pranoj ofendime. Jo, nuk lejohen edhe për shkarkimin e aplikacionit se bëhet pyetje pak përpara, është pa pagesë, ofendime jo, nuk do ketë. I kam user i mend, i kam, përderisa shoh punën dhe punët e mia, vallai i kam dhe s'mund ta konceptosh dot ti se s'e di se çfarë do me thënë me pas mend. Shumë e thjeshtë më kupton. S'ke si e kupton ti, si do ta kuptosh? Ti s'e di çfarë do me thënë mend një. Po kur do dalë me zi po presim. Tani shiko, meme Agati është në fundet e veta është duke u bërë. Po ideja është që në moment që dali të mos ketë probleme jo punon kjo, po s'punon ajo, të fillojnë ankesat, duhet të jetë ten ten. Mos të ketë ankesa, që gjithë njerëzit të jenë të kënaqur. Po filtra do ketë njerëz se kanë pyetur shumë për filtra. Po sa më është zënë se është të punuar tani. Fikso po se. Tur pa është po që me bo se na lëmë do. Ku do shkosh pa filtra? Jo, unë jo, se unë si mortje jam, pa filtra jam. Po po them përgjithësi. Po duhen, duhen, nuk e duhen njerëzit. Po, duhen filtrat, tash mos ja fusni kot. Pranoj e morë, po s'du marrë, kush është ky natën ka urdhër? Jo, s'du me ta pranu. Thjesht s'du. Ka një problem? Le të bëjnë në like. Po, për, për qa do hysh njerë? A keni një gjë interesante për të thënë? Se e di se jeni shumë interesant ju, a. Mos u ktheni kohës se diskutova par parmbrëm duket që e kam folë live, pjesën e mos mirënjohjes suaj. Që s'ja ka vlerë fare, domethënë shumë gjëra në lidhje me ju. Sa Kur ishte tami të gjithë nga 200k, 300k, 400k çdo njeriu në dritare, na bëni sikur ju ngelte qefi, pse s'po më fut mu, pse s'po bën kështu. E keni parë që s'ka qenë Sami ca kohë ke live apo dhe Mirushi, si ju kam pa me thënë as mirëmëngjes, as derën e shtëpisë nuk e keni gjetë, domethënë, me thënë mirëmëngjes. Kështu që më na bëni kohë sikur ju hapet barku shumë, se realisht s'du ma fare më marr. Njerëz interesaxhinj. Interes i gjallë me për zotin. Njerëz vetëm për interes, lindur për interes. Mekanik, e di që jam me sak, po jam dhe shumë e drejtpërdrejtë. Ndonjëherë thonë që është virtyti i budallait, pjesa e sinqeritetit, po më mirë ta kem të emërtuar kështu se sa. Deri kur më, deri kur se po, deri kur valla. E paska një një adresën sa burë paska, ha? Emrin e adresë, a lexot, silence is power. True. Nice. E vërtet është. Për zotin e madh. Si bëhesh e radha një Niko. Hello, Mirush, bro. Ore, kush është ky problemi, re? I problem, i problem është. A e njeh se? E njeh, e njeh. Ore, vinte bënte komente, kush është ky shejtan, ore, tash. Po më duke si na njifte, domethënë, po s'e di kush është, për zotin. E mor Bruno, çka kena me bë, valla? Albania, ku je po vlek? Ty shia? Ana drejt. Jo, mërë Bruno, mos ma ndjen fare për zotin. Unë tash nuk përfshihem në asnjë lloj gjëje që s'ka të më. Por Pra, disa është- për emrin tim jam e zonja me nxjerr thonjt aty ku Po me fakte që i person ta ka bë atë gjë, edhe jepi vazhdoj e shaje. E le që i mirë është me i zgjidhë ato probleme të gjana në privat, por me që ta ka marrë mendja me e sha, shaje vlla. Me plot drejt tha, nuk kam çfarë me të fal, tha dikur çina, më ke lyp falje dy tre herë tjera, ke dalë më ke sha prap. Ça me të fal ma? Shumë rregull. Edhe e ti ishte burri i mirë i thote. Me që nuk dën mu pajtu, Unë të kërkova falje, ti s'dën, pushka tup të baftin, punë tane, unë punë teme. Po jo me dalë me sha ty, e me dalë në kratit e me thanë që më preu në besë Mirushi, Mirushi s'ka prej në besë, mër djalë. Mirushi ka një 6 muj që të nalon që ke dash me e sha pa të ba gjanë njerin, ka një 6 muj. E për qa? Me sha se s'ka se nuk ka hill gifte sa ke dashti, po të ka ardhë Sami, të ka suportu me gifte disa herë. Disa herë ka ardhë ka suportu, të ka pa krejt. Po deri kur, amen, se të kanë njerëz me bërë shta jetën, po unë, unë personalisht unë. Se këto unë as mi përmend s'kam sef. Po të ka pa tanë Shqipnia, sa të kam suportu unë. Tanë Shqipnia, kur e ke atje në fund, atje llom, atje në llome, atje të kam marrën. Se më ke ardhë gjinaf. Jo si e burri mirë, as si e trim, as si e gangster, po më ka ardhë gjinaf, për qatë ka nodhë, dhe din shumë mirë. E llonë të kam najtë afër, si as vëllezërit e duj s'ka najtë afër. Edhe ma ke thonë me gojë tane, ma ke thonë. Mirushit ka një mut, ka dalë vlla mi vlla, ma ke thonë vetë. Apo ke harru? Qa të bana unë ty? A bën me di qa të kam ba që më shanë? Ore, qa të kam ba? Vetëm thuj një qa të kam ba, por thuj me fakte, jo më dele ban gam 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 këtë, ka prej në besë. U shit Mirushi, qa u shit Mirushi? Qa u shit Mirushi, fol ku qa si qysh tek? Apo ka ardhëm ka gjujtë sa me gifta? Ka ardhëm ka gjujtë sa me gifta, u banë xheloz ti? Allon kam shu kam suportu Samin. Ma i shumë ti, ma zajnë shqiptar që ka suportu Samin sa unë? Jo, po të ka zhyt më shumë, jam dakord, më ka zhyt më shumtit, edhe më ka taku me suportu më shumti. Edhe kam shku, e kam suportu më shumti, se më ka taku. Edhe unë kisha ditë mi marrë të gifte, që si keni marrë ju keni çu te banka, edhe unë kisha ditë mi marrë, se gjithë kuj ja ka sefi lekt. A kupton? Por kam preferu me nejt korrekt me shok. Edhe atë kam ba. Por jo u shit, se nuk u shita unë. Se unë as nuk shitem, as nuk blehem. Si jam unë për mu shit? I respektoj shok, ju rri korrekt shokëve, si baj ku intriga, sa fus kuj mas shpinet. Por jo me dalë mu dizajnuar për dy gifta, se s'ka bërë shkush ta jetën ty. A të ka bërë ty ta jetën dikush? Ore, unë e kam thënë disa herë tjera. Edhe baba e rrit djalin e ban një deri 18 vjeç, 20 vjeç. Ore, thotë, o biri, thotë, ha, të kam marrë 20 vjet. Tash i dele po në maj vetin. Ti as jam i si e shok. Ti je prej ka je ti për në lujë shok. Ti me ty të kam njoft. Jo, e zezë kjo e di që të kam njoft, se pas e kanë buk shkelc. E zeza e ditë. Jo, e tha shumë bukur të vërtet. Zvjen tërp zvjen. Ore nalu, ore, nalu, nalu se për Zotin kemi apa sherrin aty në shambje. Po shakryt e fëmijëve kemi apa sherrin, beso. Se s'kam za borxh. As kam ra në qaf në herë, as kam je munua edhe herë që nuk e pasha me zjarr për mua, ke dash me zjarr i video nuk për Aleksin, për i meme. Edhe atë memen ma kishe nis ti, që doshe e thoshe se çam ka nis Mirushi. Edhe e vërteta ishte ma kishe nis ti se të hapa live-in, të kallzova me video, ke pa vetë me sy tuj. Edhe ke në telefon tat. Do më thonë nuk ke që nxjerr për mu, s'ke asë sen. Zero. Qa do të kesh, ta kam thonë qysh në parë, ta kam thonë në leje, nxjerrë. Se kishe dalë edhe ditë të thonë, o do me zirë me zanë që ka fol për Samin. Nxjerrë. Nxjerrë me zanë që kam fol për Samin. Ha, po nxjerrë. Jo për Samin, por për çdo të cilin që në TikTok. Që lodh vetëm kot. S'ke turp, s'ke. Kemi të pa buk, hyp te kamioni, grahi kamionin në punë ku e kanë, edhe në rregull fitoje lekun aty ku e kanë. Po e kam fajet unë, unë që të ula pe kamionit. Unë e kam fajet. Por po ta them, unë jam që të kam ul pe kamionit, unë jam ai që do të hypi prapë në kamion. Se prej me jetë nuk do të zhynë ty kush as e gif ma. Jo se më kanë frikë mu, por e kanë pa njerëzit se ma ke shkel bukën mu, që të kam majt me bukë një 2 vjet ta za frymën e Zot, edhe njerëzit nuk janë budalla imamit super të ty. Në rregull. Zhuls. S'ke turp, s'ke familja, s'ke sedra, s'ke sen, ordiner. Po ta mendosh pak, të bësh një analizë shumë të thjeshtë dhe shumë të shkurtër, se unë s'do e them ka gjatë. Kur Sami ndihmonte njerëzit dritare, po flasim për rastin konkret që Mirushi ishte duke folur. Kur kishin njerëz në për dritare që Sami i suportonte, u fliste me superlativa. Në moment që nuk po i hynte, filluan duke e sharë. Mirushi që i ka suportu kaq kohë, në moment që ndalon, fillojnë duke e sharë. Unë kur u hap adresa e re që e fusim live, që kemi qenë me Samin në këto thonë, edhe biles kemi qenë me Samin live, e tha, jo, ka qenë me komente dhe ka thënë bravo të qofta, je vetëm që ma pranove live-in tani, se këta të vinë vetëm kur ke famë, je burrnesh, se vetëm ty të kam parë të veshur të thjeshtë, që nuk e prish fjalorin e dërci e vërci. Në momentin e parë që u preket një interes, domethënë ku di unë se çau interesi u preket tyre se borxh askush s'na ka, askujt nuk i kemi. Këtu jemi secili për hesap vetë për qefin ton. Ne dolëm këta tani që po merren nga mëngjesi n'darkë për të na sharë. Tani llogarit bëjni vetë, jeni zgjuar, kush do me qenë zgjuar. Kush do pastaj brenda vetes tuaj e dini, pavarësisht se shkon në gjëra të tjera, thelbin e kuptoni vetë. Që të tre këtu, përveç se mirë dhe respekt, as që të keqe si kemi për as kërkujt. Jo, po ka të drejtë, se shiko, Mirushi bëri analizën më të detajuar. Edhe është e drejtë, është e vërtetë. Po e njëjta gjë vlen edhe se unë ndoshta nuk kam suportu, se unë s'kam lidhje me giftët, vlla. Këta dy kanë gjujt. Unë kthej gifte, gjuj gifte, s'është se kam atë ekonomi, domethënë me gjujt gifte nga xhepi im. Themi atë që është, po me atë që kam pas mundësi kam gjuajtur. Por nuk kam dalë me sha me ul njerëzit, domethënë, edhe sikur një fjalë të mirë dikush ta ke thënë është turp me dal kundra dhe me sha me ofendu. Edhe sikur një fjalë të mirë, jo më me suportu. Unë për një fjalë të mirë, domethënë që nga dikush më ka ndodhur, unë kam kaq vite që e mbaj në piedestal. Është mirënjohja, po janë ca parime që jo të gjithë i dinë, se po t'i dinim do ishte bota shumë e bukur, po të kishte më pak intriga do ishte shumë e bukur, do kishte më shumë të qeshura. Jemi bërë këtu vrau njëri, vrau tjetri, u vram, u masakrum. U masakrum. Edhe unë sa hap TikTokun më shumë trembem nga të shara këtu se sa kur gjej një raketë këtej. Nuk e di për sot. Ku ku me det, si kanë kohë dhe merren kaq shumë për zotin e madh. Si kanë kohë me harxhu kaq shumë nga jeta e tyre, ose s'kanë asgjë për jetën e tyre me bë, harxhojnë kaq shumë nga jeta e tyre me u marr me njerëz, me organizime, me grupime, si me bë programe, me postu një gjë, me sha, a kuptoni se ne as emrin s'ua kemi përmend? Ndërkohë që ju emrin ton e keni sa hapni live-in edhe mbyllni live-in? Dhe mos e flas për Samin, se aty pastaj e hy, edhe në gjumë flisni. Po, ne, që jemi çikë kështu, si të vegjël. Edhe ne s'na lini rahat. E ça na ka gjetë. E ça na ka gjetë. E di o Fekret, po që po thua, po normale, po se dion. Po mirë se deri dje ishim uh, bamirësi më i madh këtë që e ka bërë Sami, se ka bërë asnjëri, është më i madhi në vend, vlerësime, të vërtetën po thosh të rësë, se po e bënë ka qefi vetë, jo. Thjesht të vërtetën ishte duke thënë. Nuk ishte ndonjë ekzagjerim. Ishte okej. Mirushi mbiu shkriu, do me thënë, këtu e mbante, me gifte, u shau, do me thënë, me çoj ku nuk ka më. Unë që thjesht e kam respektu, ka fol me fjalë shumë të mdhaja, është burrnesh, është e vetmja që ma ka pranu live-in, kur kam hap adresën tjetër, nuk e kam parë të shaj, nuk e kam parë të ofendoj, kam shumë respekt, të treve na ka sha, ku nuk mban më. Për ça? Për ça? Lufta për gifte pra, se aty fillon gjithë problemi. Ja o të zonë frymën e zot. Se s'po gin, s'po din mu ngop. Zhulsa. Në kënë mërzit. Hej, Për çana. zotin, në mafia. Albania, ku je plak? Nuk na bën më përshtypje. Shiko, në fillim sharjet e para kanë qenë pak, e ke parasysh na ran pak si bombë, se ça po ndodh të vlla, ça bëhet kështu këtu. Tani këta e kanë kthyer si trendër, nuk e di unë arrin kështu grupe grupe në privat organizohemi këtë javë do shaj unë dhe ky javë. Ore, mirë se, ore, unë s'kuptoj diçka vlla, mirë se del lujnë meç 2-3 vet, 4-5 vet to. Ore, ne, o shahër djalë. Por më habisin, më afër të më habisin do plakat marra që ju shkojnë mbrapa, do plakat do se nuk di as çfarë lloj emrit më vu aty nër, për zot nuk e di. E nxojnë të sha me fëmijë, me gra, me njerëz dekun, me varreza, edhe shkojnë aty e suportojnë. Ore, ore jo, a keni më në krye? Ore, a keni më në krye? Si e suportoni një njeri që shan me fëmijë, ma, ore, a ka ik me një kresë? A jeni njerëz a ç'jeni, o plaka, o plakat fllista. Se janë do plaka që i shoh i kacavarrën nëpër dritare, seriozisht s'keni fi fytyrë. A keni fëmijë te shtëpia? Nipa, mesa, a keni në shtëpi? Hm? Jo manjake, po atë pas e kanë djegun atë shekullit. O ça na ka gjetë, o ça na ka gjetë, ashtu. E jo marrë shok. O, zoti Ça na ka gjetë, shok. Si ke shku nivel 44, thot, po të pyetën qa do i thosh. Në Shumë e brandës. thjesht, po kam gjuajtur, kam gjuajtur, kanë karikuar adresën, kam gjuajtur, qa kujtonte? Se kam kështu, zero këshura. Po jo, Po. Lalja, po jo, Lalja, se jeni shumë ende flliqtyra. Kjo faktikisht që po diskutojmë tani është pjesë e realitetit, se dhe ato postime që kam bërë unë, se kam injoru, kam injoru, kam injoru, po priti sekondë, se e keni marrë që të heshtjen si përdobësi shumë të madhe. Flisni për fakte ju, po ua nxjerrim në fakte, pra, doni kështu, sy më sy edhe më dhëm. Po, mërë, pa tjetër. Po faktet shumë e Kam thjeshtë. problem fare. Po Vetë shumë e Dela thjeshtë. i më lutet Bela t'i bëj meme, thot, në privat. Çare? Nare vëlla, në televizor aty. Nuk ju lamë të plasni në vend. Emër me emër, nga i pari ke i fundit kam. Ore s'kuptoj i gjo. Aty dele thot i keni memet, nuk jam shqiptar. Edhe më fut Amerika në luftë kundër Shqipërisë, luftoj për Amerikën. Aty ju kërkon gifta shqiptarëve të ditën. Jo, nuk o zot, o zot, o. Pardon. I keni pa ata. O zoti i madh, na ka gjë. Zë i mirë në sajë të troni për zotën. Kalit me qërën. Sami dëgjon këto dhe qesh, se nuk i bëre, ke pra që i ka kështu si artim për zotin. Të më qa ke se mërzitesh. Po ik më seriozisht e kemi mërzit me këta, po futemi tre në la qesh aty. Me dhënë drejtën është Ore, për Lën- qeshur. O London, Për unë e zotin di madh o vlla, për o qeshur, vlla. nuk për çfarë. Unë nuk e di o vlla se shkojnë e lexojnë një person që për një variant e thot 10 herë ndryshe të njëjtën gjë, nuk se kuptoj. Ore vlla. Po shoh, ka me bë me Ka me bë me kanë mirë shkon e shef nanën e vet që ka një 15 vjet pa e pa. Me kanë Tani jam burrë mirë. kurioze, atë ja bëjmë Mirosh një pyetje Samit. Nuk e di O, se Sam, si në fillim Po Bela, një sekond Bela, nuk e di se si mendojnë këta plaka që i shkojnë të live që i thot kam si nanën, i thot njënës, i thot kam si motrës. Një kohë që ai se ka pa nanën tash në 15 vjet, nuk e di se si mendojnë ato plakat se ky i don ato. Këtë s'e marr vesh unë valla. Nuk më del llogaria për zotin. E kënaqem të ju lexoj emrin. I mjafton aq. Ne sa o Bela, për zotin ndroj mua besë s'kam nerva. Kam një pyetje për jo, më jo, unë s'jam të marr unë e thash përgjithësisht se unë dhe kam S'kam postuar, marrë nerva, nuk besoj. kam mund të. Kam një pyetje për Sami. Qa ke parë në fillimet e TikTokut dhe tani, cili është ndryshimi që shikon? Domethënë nga fillimet kur ke hyrë në TikTok, që ke filluar me atë grr grr me komente dhe të gjyt fort, me sot tek njerëzit. Në fillim kam pa dy njerëz të marrë dhe njerëz të gjeneruar. Dhe njëjtë tani shoh njerëz të marrë dhe njerëz të gjeneruar. S'ka kur farë sepse ata të gjeneruar, të gjeneruar, prej ditës parë kanë qenë dhe kanë ndodhur të gjeneruar. Nuk gjëhesh mirë, ke mbështet telefonin, gjëhesh me shkputje. Më dëgjon tash? Dhe njerëzit. A më dëgjon? Po. Po mirë i tash. Asnjë dallim. Kur kam hyrë në fillim kam parë njerëz për smarrje dhe njerëz të degeneruar. Tani shoh përsëri njerëz për smarrje dhe njerëz të degeneruar dhe tentojnë t'i degjenerojnë edhe tjerët. Qa na ka gjetë, o plako? Qa na ka gjetë? Do me thënë e kanë matur që në fillim e pak fjalë. Alli mat. E kuptuar. Qa me ceshe, le, pa ceshe, to lëk. Qa me ceshe, vlla. E me ceshe për i hodrët. Qa na ka gjetë? O kubra. E qa na ka gjetë? Buonasera, come stai? Ciao, Kubla. Po Bela, si nuk e shoh në listën e njerëzve që kanë kërku më fut. E mërë. Si ka mundësi, një sekond, për të shoh çik. Më më del. Moderatori i përgjithshëm unë. Jo, më i përgjithshëm jo që, a, manage multi-guest. A, po, ja. Më më del. Okej, duhet ta shikosh tani. Po. 20 veta ke. Hajde, shoh apo gjej një person të që do pak se Fikso Alban. më ka marrë malli me ndëgju pak. Yhy, sa pas kanë qotë, tani e pashën. Si kisha parë. Po qemë, ku jema blak? E, o loku, fiks. O kafe, kafe, pa sheshe O më pune zemrën zemre Qa kongët? Unë e kam shif këtë këngë. Hepe kafe memes. O meme pa sheqer, meme. O meme te gërgëri do jesh aktiv ti? Po s'je aktiv unë të bëj blok ta dish. Dua të shoh video të kështu, nga i parë ke futi. Oh, presion. Deklarat publike represion që sade. Lëk, respekt. O kubra! Ua qa the këta thashë. Kubra in the building. Come stai Kubra? Noel, përshëndetje. Iko, iko, lëk, iko. Love you, bro. Bene. Ols, ka ban Ols? O kafe, kafe, pa sheqer. Më bëre zemrën. Lejnë. Jo, unë nuk po pranoj asnjë në live, ë. Le të fusi Sami vet aty këtë do që ty. Il piccolino Sami come sta, thot Yes. Kubra. Eu. E kanë të tyre. I kanë batutat e tyre. Ja, unë s'pranoj asnjë, pranoj këtë dua. Pa sheqer, kafe dytë, o meme. Kafe dytë, vlla. Po pse mi pa sheqer, po të më mbledhi zemrën, se ambal janë vetë. U vetëm me ambël si jam, unë jam pu, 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 breshëri. Kuku. Më bëj di kafe, o Klevis. Di, vetëm di. Po ti nga Vlora, ose to di, pse e di ti? Ka dash më thonë la, la kafe. E pra, ti la kafeja pa sheqer jo. Pela s'ti gur qash kokën e më kafe, o mirush. Ore, meme ti shkula lesht e kokës unë. Olsi. Po është shpreha la gallata, po e di. O, di, thënë që në gjithë thëtë. Dëgjoni, për gjithë ju që thoni fut live, fut live, e ka Sami aksesin këtë do fusin live. Kafe nga duart e Belës. Jo se bën Bela, bën ekspresi, jo, s'bëj gjë. Thjesht mos të... Arjanit, mi big dancer. Alësh, ku je Alësh? Ore, po ta një nga këta kërcimtarët një herë, unë mirush sa kam qeshur. E ke parasysh të abazhurët që kanë qenë kështu si helikopter? Po, po. Ore, e hypte aty, rrotullohesh. Helikopter dancer, thotë. e ke- Po, Michael Jackson. Helikopter dancer, sa kam qesh. Po. Po, respekte. Po Bela, ti ikën atje përshëndes. Ku do vesh, Mirush? Ikës do, do dal pak. Po jares, ty ti tani do kafe, unë e di. Për zonë po jam tu, e, jam tu maru me pi kafe, të drejtën. Okej. Lësh, ku je shok? Ika, ika, vone. Plako ika, vlla, të përshëndes. Hajde, Bela, Bela, Ciao. ciao, ciao, ciao. Ciao, falesh sa më mirë. Mirus. Respekt edhe për ju, njerëzit pozitiv këtu, respekt për krejt.